Fantastic. Wow! Mirë se vini në një video të radhës këtu në shtëpinë time virtuale. Sot tash kështu rastësisht, duke qenë se buri shkoi dje bëri pazar, shkoi dhe bleu një gerret, një mjet që nuk e kuptoj pse e bleu, po ai tha e bleu sepse mund të skuqesh patate pa yndyrë. Më jo tregoj një sekond. Kjo është gjëja, e bleu 10 peni. Edhe me këtë rast thash, do bëjmë darkën, drekën darkën bashk. Edhe ta hapim, domethënë të bëjmë unboxing edhe ta provojmë bashk, domethënë. Këtë lloj mostre. Të bishën tu. Okej, okay, hapim. €50 e moni, ishe me ofertë po duket. Motra, qetsonju. Qa e hapa mbrapu, qa po ta? Një sekundë se... Ja, okej. Shtu duket gogja... Gogja nona. Qenka... shi. Mish, karkaleca, pesh, këtë dhe në frigo. Shikoj tani. Qenka, Midea është firma që nga për shumë gjëra. Kjo tërgoj që këbujnë e mendoj se kështë vetëm për këshu. Kjo quhet air fryer, do me thënë me ajer, me avull i bje, besoj jo nuk e di tani, por që pa i ndyrë, pa përdoru vajra, kjo ishe ideja kësaj. Këshu që le ta provojmë. Se nuk ju tha që do bëjmë për dark, do bëjmë këshu. Ka këto chicken wings, ka këto? Chicken wings, për fëmijë dhe për burin, se unë beso se e kam thënë dhe të tjera këtu post. Unë do ha salmon, beso se do fut salmonin. Këtë në që fësë është në ngrirje, do të nëzishit tani, se këtu thot mish. Chicken wings, shi nona. Edhe, edhe cake, okej. Duket interesante. Edhe këtu do bëjmë në patate, këshu edhe të shofë mos provoj të bëj një këshu. Një salmon, një laks të blënda. Ati fem burit. Nuk e di cifrën kjo. Bo. Nuk e di. Po do lexojmë atë letrën tani, se unë e holla poshtë. Pra ndaj i hedhëm gjithmonë poshtë, se kota i lezojmë dhe pasaj i mësoj vetë që si bëhet. Këte e shtyje kështu, ka një buton pasaj, që e ngre edhe ndjek të si kështu jashtë. Edhe heq kartoni me këtë rrasë. E vendos prap, edhe e siguron. Nona! A vëm që kënë prajnë dhe të. Okej, atërë. Unë kam dhja për vete salmon dhe nuk e dhja është normalit anë që do të afus të ngrirë. Nesë, në këtë duha të ha, po mi jo të dohan pashe burin mishë këshu, edhe do pusim dhe patate, dhe të ndjerë. Në këtë të dojnë papoj. Si shale? Në. Këtë këto mozzarella sticks, për e parë që do t'i provoj këto. I shumë në pagaus, në? Ja. Ja, e shtupil. Ndjerë sa jashtë, më të bëjmë të gjitha këto. Mama go down low. Every time you see me dancing. Në në vjetë. Okej! Veç. A i do mësëm se si bëhet, se për të ndezur e ndezën, po. Ta përdorim tani, i thonë ti mua beti. Tu është minutazhi. Këtu janë gradët. Kjo nuk hapet. Kjo është këshu besoj. Okej. Qa, ka buton kjo? Asë buton s'ka. Si
programat jo, vendos edhe një truri jot, si qishte, apo? Aha, ka gradot. Si pas gradve, ke gjithë programin. Më qenë shumë pëllja, me i të by the way, se ado a fare dhe prezentoresha me lukën tim, sot to janë një dy petaludhes. Flutra, kam pa një trend të TikToker. Aro a fare, unë hapa totalisht normalisht video në atua ti se. Jo se është në gjemë, adhe po prapë që të më ndryshe. Nesë. Për janë qenë, hier gibt's kein program, hier gibt's nur ein timer und temperatur, das heißt, Um auch die Temperatur? Ja, je nach der Temperatur, die du auswählst. No? Ja. Die Frost und dann nicht. Qen ka njëra këtu, programi par 8 grad, është për... Kena nona, është për... Si thamë, shkrylje. Si për shumë... Këto që duhen shkrylje tani. Tu i zërë si e fagajnë të në lauf ta unë? Kanë Më si kanë si një gjeru, besa flesh lauf ta unë. Auch alle drei? Zwei. Ja. Was du isst? Also ja, zwei ist ich schon, Schatzi. Wir essen ja eigentlich schon. Okay. Alle? Prise kam von. Dann ist hier erst. Wer soll es ja nur gerade sagen, aber Timer im Po? Po bin ich wieder, das ist gut für TikTok. Timer, da war ein Terriet Grad. Oder Lektu, Terriet Grad, Ewe. Sa minuta? Halbe Stunde, Schatzi? Nein, 5-10 minuta thot të mëj. 10 minuten. 10 minuta. Ok. Programi shkrydje sa po ka filluar, mi afton të avësht 80 gradë këto, edhe 10 minuta, 5-10 minuta thot është këtu. Kjo është rrëma që po, edhe një si tik-tak. Shopim tani pas një. Qa është kjo? Ah. Presim 10 minuta, tani sa të shkrirë ajo, pas e të vërë programi që të piqen. E ke bëj një pip, po si shë duke filmuar, ti është të shikoj tani se qa kemi... Okej. Si s'kam i pirun për momentin. Si më nuk e fruan? Që nga akoma që si ngrirë. Do i gjetaj për normal? Ja. Shkelin, ora normal defrost? Nein. Ok, tani do të bëjmë procedurën të aman. Fish, 13.7 minuta, 180. 13.180. Si përfundim këto chicken wings-a do t'i vëmë në kur. Se se vëmëm shumë. Se do vëmë, kam vëmë peshku, do vëmë ato, do vëmë këto i bje që t'jam të ftota këto të tjera, kështë që vëmë i t'jam i prosisht. Tam po i vëmë në kur. Kalua 20 minuta më duket? Sa e bura, sa e mbaj, se mbaj, mund të shkoj në video. 7 metë, ndoshta të du të kemë bënë. Po ja të shkojmë tani si është bërë peshkur edhe. Ja. Oh. Okej. Dale. Do dale, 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 le. Ma një pikëm. Qenka. Me në fishë të fjati. O, në ku? Supa o danish? Ja. A do i fins supa kare. Kuk? Ja. Krass. Ich mach die nie wieder anders. So, was wollen wir jetzt hier rein tun? Kissticks oder Pommes? Wie du willst. Dim shtyshin e fillit. Okej, tani do erdim këto. Dim shtyshin e fillit. Okej, tani do erdim këto. Mozzarellat? Knur. 180? Knapp. Nur 50. 5 minuta. Dann sind sie nachher in den Platz. Këto i vula 50 minuta në 180 grad. Ta shikojmë. Do mënë... Ja ta shikojmë. Ta provoj që i këtë peshku me qira fjalla. Wow, pa pik. Ka vet krip, do me thon. Si ka met as një gjithë vetëm sa e futa të au.
supără, mie nu mi-e supă. De la 4 minute aduc eu, dar jucăm să se dodalim. Ona. Fantastică șcânțoare. Ja sam do ane pedir baš ko ne griva do paron. Ano mo da. Šije ne kažem da mi je pokot, pa pak šije mu šum. Če kolder. Gdje je leka. Super. Këtu, rritet, fëllë se bisip që minutën, unë të aftësi. Ok. 15 minuta. 180 jetër gati. Ok. Jemi që jemi të apropoj me një këshu. Super edhe kjo. Shumë të mira. Thjesht ideja që bëhen pa vaj, pa ndyrë, na ka që kollajt e kjo gjëja, nuk e di. Që gjë nga shpëtësim. Gjdo gjë, vetëm e ajur të ngrohtë. Ndërko që presim patatet, pomesat. Po zika. Kjo është darka ime, edhe... Si përfundimisht ajo gjëja e super vleka. Kush në Gjermani mbase gjetë peni ose nuk e di, me si quhej ose si mbajmë firmën. Super. U jasi majo. Këto sidomos. Me këtë sosen, nuk e di këto, kjo është hot chili më duket. Zy sawa, po. Është zy sawa nga këto të McDonald's-it. A të bëga kimë. Mercedes and Stickham. Duper wow. Flash pan se file. U, ja de patatet. A vrme avull. A me jo. Dhe kut avull. Flash pan se file. Sa nga ju e një fjit lju vajnin është verë e nëzet që pjet gjatë krishtlinive këshu të tërë në... Do me në të tërë jo, po nga në tërë i djetëtori këshu filon një nakë gjatë dimrit më sakt. Edhe ky pjet është verë e kuqe, por pjet e nxehtë, kështu që do ta fus në një kusi tani dhe do ta zihej. Ta zihej. Kisha ngroh më shumë. Ja, marr një kusi. E hapim. Erdhe. Dezim sopën, edhe lëmë këtu një sa minuta. Mirë është edhe sa fruta, po se këthetë në sangria e pasaj, edhe kanelë, me kanelë njërë është qartë të pishë, motrë. Këshu, kjo është, kjo është darka jonë, edhe një gotë verë në fundë, do ndrojmë, do heqë me kapin këto, edhe mëri para o gjakut, një gotë verë, edhe sa i thonë jetë. Të gëzojmë e këto që kemi dhe të shijojmë gjithë moment në jetë, të shijojmë gjithë loj gjithë të mirë që kemi në jetë, se mos mirë njohja është gjithë me keqë. Ku vërën filozofik tani, papira ku ma veri ma gjithë të pide verën, unë edhe jemi këtu pas ta jo... Si që ta i filozofik, paru ba jemi. Hola! E kosë një kohën që atësi? Si? Si? Marim garuzhde. Marim godën. Edhe hedhim qiko. Ku është një kam që të posë një shkopë të brëda? Edhe? Bravo.
E do de pak kanel. Shtes. Ok, o da shumë dikë. Ta përmaj. Se përvelu në fakt, po, përmaj. Ok, aromën e ka. Thjesht, nuk e di. Nona. A e gëzuar. Dhe të mira e gëzime. Ju dhe gjofsa të mirën. Tani po e mbyll videon. Shpresoj të këtë pëlqyer dhe kjo video pak për ndryshe. Edhe shifim në video të radhës. Që nuk e di çfarë jam, po do bëj vlogje më shumë se di që vlogjet i pëlqenin më shumë se video të tjera. Po gjithsesi, këtu jemi. Nga të gjitha do hedhim. Bye bye.